Ka dhënë e fundit, dhe me këte e mbyllim, tha jep në Adem, lewetejtë një bikur abilër dhe i khataja, tha më ke ardhë mu me gjinafe sa është gjithë tokë. Thumë me lëkite një latë të shliku bishej a, pas ta i më vje mund takimin tim ditë gjykimi dhe ti së më ke shoqiru shok, ati që më ke adhuru ma ke bërë mu. Të pasër të sinqert, pa urtak, pa birë, pa vare, pa malet shenjta, pa gjëra që të largojnë nga i madhi Zot ose i bëjnë urtak ati. Gjinafe ti ke bu sa është toka, por i më ke ardhë thot atoj adhurime, më ke një vetëm mu që jam një dhe një vetëm, sundu si kryu si dhe adhurime dhe ato që i ke bërë, mi ke bërë mu. Gafar të lek, tha unë të dvi sa gjithë toka me falje. Pra po adhurove Zotin, qovë, sot në gjumat, begatoft i madhi Zot, nderoft i madhi Zot, lartsoft i madhi Zot, ke arë në gjami, vetëm e njetin e sinqer që është Ramazan, ke arë në gjuma, po ke arë vetëm për kryusin e qejve dhe tokës që të kryoj ati që zbriti Kurani dhe dërgoj profetët, të fali madhi Zot në qovë se ke qeni sinqer dhe ke arë vetëm për atë. Shku thot profetja, a.s. E shala Zotin a falë gjithë dhe gjina, fedha aminja, robbel alamin.